Cili është objektivi jot për lojrat mesdhetare në Algjeri? Sigurisht që objektivi im është që të mbroj titullin si kampion e mesdheu dhe pse jo të vimi një rekord të ri të këtij kampionati. Në fakt unë kam rekordin e kampionatit të cilët i vendosën në Tarragona në 2018, por që kam një formë më të mirë sportive dhe duhet vendos një rekord të ri. Por është shumë që të realizoj, gjë tani do të thënë duket shumë e arritshme, por që gara është gare dhe nuk mund ta thuash kur në asnjë kompeticion me siguri që unë do të arrij. Ndryshe nuk do të fusim fare në gare dhe do të arrij atë medaljen pa bërë gare. Por që ky është objektivi im kryesor.